pazari koqës ka ndryshuar një pamje komplet nga ajo që ka qenë më përpara, mbase ka qenë investimi dhe ndryshimi që i duhet tamam qytetit tonë në këto vitet e fundit. Është ndryshuar në një bazë turistësh, cilët janë shumë të interesuar që t'ja shikojnë. Ishte e hera e parë që e pash një pash pazarin e Korçës. Hera e parë që pashom qytetin e Korçës dhe ishte pushtim mrekullueshëm. Puna që Ministria ka bërë sidomos me pazarin në rikonstruktimin e pazarit është shembull për të marrë në gjithë qytetet e Shqipërisë. Unë shpresoj të vërtet shumë shpejt që të ecim në këtë drejtim, sidomos t'ju vend në menja gjitha qendrat e Shqipërisë, sepse janë në bukra, ka një histori dhe ka një domethënie që është e rëndësishme për ne. Io penso che l'amministrazione, la politica deve contribuire a restituire i luoghi, no? Però poi sta all'arte e agli artisti e alla cosa riempirli anche di contenuti, no? In modo da farli vivere. Per cui è molto bello un festival come questo che fa vivere luoghi come questi, no?